Unë mendoj që kjo çështje i takon niveleve dhe grupeve parlamentare, diskutimeve që do të bëhen në këtë drejtim. Në anën tjetër, në ditën kur ne kemi pas përpjekje për ta zgjedhur presidentin e vendit, pra më 5 mars konkretisht, në qoftë se i rikthehemi asaj seance, unë kam thënë në fund që seanca do të vazhdojë kur të plotësohen kushtet për këtë. Pra unë nuk e kam mbyllur seancën, unë e kam ndërpritur atë, sepse natyrisht që ka dallim, edhe nëse bazohemi në aktgjykimet e mëparshme të Gjykatës Kushtetuese, prandaj seanca do të vazhdojë në momentin që do të krijohen kushte, deri atëherë nevojiten diskutime serioze. Pra, jo në aspekte të tilla procedurale, por diskutime serioze nëse duam apo nuk duam përnjëmend ta zgjedhim presidentin. Për faktin se është e rëndësishme që ajo që thuhet në takime të mbyllura të, të jetë qëndrim real dhe jo vetëm diskutim sa për të thënë. Prandaj në këtë drejtim unë thërras të gjitha subjektet politike që të bëjnë përpjekje maksimale. Kryetari i Vetëvendosjes, kryeministri Kurti ka kërkuar takime me subjektet, ju e dini sepse kjo është bërë publike. Natyrisht që kërkesat për takime do të vazhdojnë, por në anën tjetër nevojitet edhe vullneti i palës tjetër. Grupi parlamentar i Vetëvendosjes më së shumti ka 66 vota, por kjo është e pamjaftueshme për ta zgjedhur presidentin e vendit, sepse nevojiten 80 vota në kuti, të paktën në dy raunde. Në këtë pikë mendoj që është shumë e rëndësishme kontributi i gjitha palëve, por kontributi të jetë serioz, sepse mendoj që pajtohemi që vendi nuk ka nevojë për zgjedhje të reja, sepse zgjedhjet sapo i kemi përfunduar, qytetarët kanë folur, kanë dhënë mesazhin e tyre, Prandaj kemi shumë punë për të bërë. Faleminderit.